falem. Të sajnë mirë. Po na falem për çdo pedi. Ama të kuptoj, më çmë thot. Po ti jap shaj dashurie. Po kujdes. Unë i moj mend sanet kur të më thot dikush diçka. Po bob, nga mua. I din vëllai. Ki nga experience në kët. Ai ai. Formulën. Po çka ka thon? Bëj çat të mune, jo sa bëj unë. E kuptan? E kuptoj. Ndon që atë thamon. Kështë ju i dini në rejnë, e i në lidhë me vesën, ves? Aha. Po im derit për të një dark, një dark, nesër... A e dina jo tash ajo, gjinin? Kur është sot ta? Ala, asë kjo s'ka dhenë. Jo, nëse di, ku ma mërmenjen që në vikend... Ata mërmenjen ty që i dina jo? Në vikend e bojnë baby shower party. Oke. A po shkojna? Po shkojna.